58 vjeçari Tefik Tashi, i cili vra motrën e gruas së tij Alma Çevani, është lënë në burg. Ai u njeh me masën e sigurisë në gjykatën e Elbasanit, ndërsa gjatë seancës autori i dyshuar është shprehur se ndihet i penduar për krimin e kryer dhe se sipas tij, gjithçka ka ndodhur në një moment gjak nxehtësie. Krimi erdhi pas një debati të nisur në shtëpinë ku jetonin viktima, motra e saj Alma Çevani, autori dhe prindërit e dy motrave. Më pas Tefik Tashi dhe dy gratë dolën nga shtëpia duke vejuar debatin në rrugë. Aty ku dhe 58 vjeçari qëlloi me sëpat motrën e bashkësorte së tij. Vetëm pak minuta më pas, autori u kap nga policia, teksa ishte duke vrapuar në fshatin Shirxhan me sëpatën në duar.